Flakët e zjarrit kanë shkrumbuar një shtëpi në fshatin Plan të Lezhës. Zjarri ka rënë rreth orës 15:00 në banesën e shtetasit Besim Demaj dhe nga flakët gjithçka është djegur. Në momentin e rënjes së zjarrit në shtëpi ndodheshin 5 anëtarët e familjes, të cilët po pushonin pasi një ditë më parë kishin martuar djalin dhe nuk e kishin vënë re zjarrin. Ndërsa flakët janë përhapur me shpejtësi, familja Demaj ka dalë menjëherë jashtë, ndërsa djali i shtëpisë ka tentuar të ndërhyjë vetë, por ka marrë plagë djegëje ndërsa po mundohej për të shuar flakët, por pa mundur për t'ia dalë. Zjarrfiksit megjithëse kanë mbritur në kohë, kanë patur të pamundur për të shpëtuar banesën nga djegja pasi flakët ishin përhapur me shpejtësi, duke përfshirë të gjithë banesën. Shkëndija elektrike dyshohet të jetë bërë shkaktare, pasi kjo zonë ka në vazhdimsi luhatje dhe ndërprerje të energjisë elektrike.